Vëllezër të nderuar, me lejonin nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit, t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahum gjelle gjelaluhu në këtë dit, e cila pa fije dyshimi është dita më e mirë e javës, që dashti Zoti e caktoi për neve muslimanve, vend të bim dhe vend takim i javës ton, mënyrë obligative, mënyrë kolektive, për të shprej Allahut ibadetin madhrin e cila është e pakontestueshme për neve muslimanve deri në ditën e kiametit. Vetëm Allahu është ai i cili meriton për të adhuru, vetëm Allahu është ai i cili meriton për të madhnu, vetëm Allahu është ai i cili meriton kokën dhe ballin ton në sejdë atij me javnu. Ne duhet jemi shumë falëndërues edhe shumë mirënjohës atij i kof shumë fal i cili na ka mundsu që të jemi pjesë e besimit islam, të jemi pjesë e ibadetit, pjesë e adhurimit, pjesë e namazit edhe pjesë e prezencës tonë në xhami, e cila të dashurit e mi, si çdo xhami tjetër në rruzullin e tokës, të cilat fillim e mbarim ndërtohen edhe mirë mbahen edhe kujdesen prej xhamatit, mënyrë që ibadeti dhe adhurimi të bëhet vetëm për Allahun xhelle xhelaluhu. Të dashurit e mi, edhe kësaj xhumaje, sikurse çdo xhuma tjetër, që ne të bohemi dhe me vëmendje e përcjellum ligjërimin, me vëmendje e përcjellum hytben, që është pjesë përmbërse e namazit të xhumas. Prandaj nuk është e rastit që xhumaja pra ndërtohet prej dy elementeve kyçe. Pa njënën nuk bëhet tjetra. Ajo vëllazën të dashur është se duhet me u lexu hytbeja, duhet mu lexhëru hytbeja, edhe duhet xhamati me vëmendje me përcjell edhe komplet hytbeja. Të dashurit e mi, bëhet para namazit xhumas, mënyrë që mi o bo me dije xhamatit se sa ka vlerën namazit xhumas, aq e ka vlerën edhe ndëgjimi hytbes. Prandaj në xhami, të dashurit e mi, e kemi obligim me ardhë, me vëmendje me ndëgju hytben, edhe me vëmendje me ndëgju këshillat dhe ligjerimet, për shkak se çdo fjali e cila thuhet, çdo fjalë e cila citohet, kemi me dhonë emanet par Allahut Azza wa Xhel. So e kam përgjegjësi une me i dhonë këto fjali para juve, a që keni edhe përgjegjësi ju të ndëgjoni dhe me vëmendje ta kuptoni. Për këtë arsye Allahu Azza wa Xhel njeriut ja ka mundësu, të dashurit e mi, me pas një zemër, nuk ja ka mundësu Allahu Azza wa Xhel njeriut me i pas dy zemra. Për çka ka thonë Zoti njeriut Allahu ja ka dhonë vetëm një zemër? Për mja bo me dije se ti duhesh vetëm një herë, vetëm me një zemër, vetëm me një kuptim, vetëm me një perceptim, ki mundësi me kuptu. Nëse njeriu me mundohet që me dy veprime, me arrit qëllimin, është shumë e vështirë, edhe nuk ka mundësi me u arrit. Përveç se s'ka mundësi me u arrit, hin njeriu dhe në gjunar unë azat. Sepse nuk ka ma gjuna i madhë se me ardhë në gjami e mi pengu gjematin. Qoftë me ne fjalim me zveti, qoftë me ne i biset me zveti, atë njëjtën ku po nënqmohet dersi edhe ligjerata. Prandaj, si zakonisht, une ju këshilloj sepse jemi vëllezër, edhe vëllau për vëllau nuk ka që ka mu prek, edhe gjemati prej hoxha nuk bën me u ndi keq, kur ne ja të rjekun vrejti njëri tjetrit, për shkak se ne këtu, përvec se jemi orë me fitu, se vape, edhe me kry një obligim të madhë para Zotit, ne vim këtu edhe për mu mësu, sepse feja islame ndërtohet komplet për mbi dituri. Nuk kemi na vlazën të dashur për me kuptu islamin është dasht na imanin me dit, e për me dit është dasht me mësu,
këtë iman në vazhdimësi kena me mësu deri në momentet e fundit, sepse në qatë moment, ku na nuk dina, ka mundësi me vepru pa dije, e që aja vepër pa dije, të Zoti i Madhënuar nuk pranohet, edhe Allahu Dhul Gjelal leqe e refuzon, për runa Zotë dhe në ditë kiametit ka mundësi me na qërtu, për atë njëtë në kohë kur jesëm pa sevape, jesëm pa ibadete, edhe Allahu Dhul Gjelal me siguri se nëse nuk na trajton me mëshirë dhe me rahmet, ka mundësi Allahu i atikov shumë falë edhe me na denu. Pra ndaj të dashmi të mi, ju përësisë se se cili që vjen gjami, mundësisht le të zanë venë për para, le të nalë telefonin, edhe vëmendja le të jetë këtu. Ju marë në gjami edhe me shkru se mesa në gjami. Ju marë në gjami edhe me bo, ka, mund kanë tregu stafit teknik, që ka raste, vjen njëri në gjami, edhe nëzirë telefonin edhe lunë. Lunë, që të me këta telefonat e meqëm, po ka mundësi edhe me bo lujna, po në gjamia nuk është për me bo lujna vlazën. Së pi hup i tibari, se këtë ven nuk kena na këtu musafir vetëm ju që jeni, po këtu kena musafir edhe me laqet e Allahut. E me laqet e Allahut komplet këtë fotografi, qëfar e kemi na që tash, ne e qojnë të Allahu azze ve gjel. Edhe pse Allah i din tanat, elhamdulillah që kene Allahun, i cilë është i gjithdishëm edhe të Allahu, s'ka mundësi me mshef, ma di edhe këto këtu në zemër që ka kena, Allahu e din. Mirë për vlazët e dashur, është shumë normale se një pjesa më e modhe e qëndrushme, ma dje dhe vetë, edhe unë si huëgjë, edhe si imam, gjatë gjithë kuës unë e mësaj. Edhe gjatë gjithë kuës vlazën na duhet me konë në vazhdimësi me ledzim, në vazhdimësi me mësim. Se një moment, a ke po sikur peshkun e nxerë pej ujit, i alargove ujin, a i ka mundësi në disa minuta me qëndru që ashtu të rrutullu, anena knena të munu me gjithë dikon, uj, në atë momente, si afrove ujnë, aj vlazët e dashur, jetë ati merë fund. Qashtu është edhe për neve muslimanve, me automatizëm, nëse na ndërprejna rrugën e leximit, ndërprejna rrugën e dëgjimit, ndërprejna rrugën e marifetit, me automatizëm, na vlazët e dashur, besimi ju në pësën ramje, se është interesant, Allahu, Gjelle Gjelaluhu, imanit, vetëmit imanit, këto anë, nga në me vëmendje, vetëmit imanin, besimin Allahun, ati këfë shumë falë, e ka lonë, mos me lonë, Allahu azze o gjelë nuk e ka lonë konstant, me nejtë një venë. Për shumë dhe besoj Zotin vëqë 40%, ose besoj Islamin 80%, ose besoj, ja, Allahu azze o gjelë nuk e ka lonë një venë me mejtë. Imanin leviz, herë shkën 90%, herë shkën 99%, herë runa zëtë bjenë të pushtë, aj me nejtë një venë nuk ka. Nuk ka me thonë lëse dhe komponjat me lonë në 80% që të letërin. Sko me leviz, ja, i ka me leviz. Qysh ka me leviz? Ka me leviz në bazë dijes tane. Sa të një islamin, sa të një Kur'anin, sa të një namazin, sa të një përësit e Allahut, ati këfë shumë falë, qaq edhe i leviz. Pra ndaj të dashkët e mi, ta shfridzojmi në maksimum, në maksimum se njëherë kena me jetu jetën e kësaj bute. Sët veç njëherë kena me folë gjumonë. Edhe këtë ditë mos kena me ujtë menzonë, dhe në ditë kiameti kush që nëzanë nuk ka. Edhe vla fitum që a fitum këtë ditë, edhe hupëm që ka hupëm. Mujtu me më krumbullu se vope, elhamdulillah. Për na iku, valojnë vlazët e dashur, s'kena mundësi ma, për këtë ditë fjallë ashtë me u këthy mrapa. Ka përce i kua, ma nuk ka për këtë ditë, për këtë kua, për këtë moment nuk ka. Pra ndaj, vlazët e dashur, ju e dini se në këtë gjami frekuentojnë shumë njerëz ma dje dhe që s'janë të Mitrovicës fare, lere ma të Shqipullit, por vi njerëzit edhe une këtë dëshiraj si gjemati, jo veç këtë gjami, po këtë gjamiat në ruzullën e tukës, e kanë obligim me pëmoj, qëtësi, disciplin, edhe nuk kanë nevoj, nami, përserit të fjallë, gjdo gjumo, amonu i kovë, drejtëni sofat, plëceni sofat, mos bini para imamit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka posë gjematin që mo nuk një historia njërzore gjematë më i kompletum, edhe ma i disciplinum, edhe ma i kulturum se gjemoti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por gjithë mund, para se me falë namazi, ka thonë, drejtëni sofat, plëceni sofat, mos bëni para imamit, pse i ka thonë këtu, nuk i ka thonë për gjemotin e vetë, pe i ka thonë për neve, që me nabo me dije qka, këto në vazhdimësi duhet këtë kulturë dhe këtë disciplinë, mës me nolë derin ditën e kiametit, se ka regula, regulli thëtë, si kërë që përshamu të trafë, ose të rryma, mës ka po gishtin me vënu këtu në prizë, e vendose gishtin, nuk, ta falaja, ajo regullë është, qashtu është edhe kja, për q
ka mundësi të jetë pa ibadet, ka mundësi të jetë pa mirë për të dashurit e mi, është shumë është interesant se njerëzit cilët na bashkangjiten, edhe në vazhdimësi po bashkangjiten elhamdulillah deri në ditën e kiametit, kena me thonë elhamdulillah, por duhet me po disiplinë. Nëse na nuk e mojnë a xhamin postë, ose për shembull abdeshonën, ose që ma edhe një shembull halo ma të thjesht, nëse prindi i zoti shtëpisë, shtëpitë vetë, nuk e mon postër atë banjën e ti, nuk e mon postër edhe nuk e mon postër o burrin e ti, mos prit që fëmija ti kanë me mojt postër. Për këtë arsye, sytë e fëmijës janë tek prindi vetë, edhe sytë e gjemoti të ri janë tek gjemoti, e kam fjallën autokton, edhe të mirë mbarësit e tyne. Pra ndaj, ne tonë, lozër të doshur, duhet me dhoni kontribut shumushum, sepse na këtu po mësujmi, na këtu po bojmi i badetin Allahut. Pra ndaj, ju e dini, ko pas ku, në ashtë gjdo një muj, ose gjdo dy muj, në vazhdimësi, na për shambull i përseritum, me 10 herë, 100, 1000 herë, dhe në ditën e kiametit, në ashtë edhe me miliona herë, kena me përserit që është falet namazi, që është bati, badeti, që është duhet me mora vdestin, nuk o mora vlazni, nuk o mora, përshkak se ju e dini atë hadithin i cili është sahih, edhe kjo shishëni edukata pejgamberit alejhi salatu vesselam, që është mbjellën familjen e ti, për shembull Hasani dhe Hyseni, ka qenë dy nipat e pejgamberit alejhi salatu vesselam, edhe pejgamberi alejhi salatu vesselam, përderisa fëmijët e ti të vegjël kanë vdekë të gjithë, dashuria kur vdes djali, dashuria e babës, i shkon të nipi. Allah ishala nuk na sprovan, me dek djali, dashuria e prindit, kalon të nipi ose kalon të mesa. Edhe dashuria pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, për fëmijët e vetë, ka kalu të nipat. Se pejgamberit, aleyhi sallatu selam, i kanë vdek fëmija vegjel. Edhe komplet dashuria e aty në fëmijëve, ka kalu të nipat, e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, që shumë i ka dasht, aleyhi sallatu selam. Ata nipa, që qëni, subhanallah, që farë dukate, pëse dukate pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, e kam po një njërit vjetër, që ty mosh, i cili po merë abdes, po abdesin s'pe merë mirë, o si ka lotë gjimëtyrët mirë, o nuk i ka mojtë radhitjen mirë, edhe abdesin e koranin e vetë, edhe abdesin e kor reglat e veta, edhe që ka nuk ju nëshku ata vlazët, që shënë i kulturën, që shënë edukatën, nuk ju nëshku mi thonë plakët, ti s'po din me morë avdes, ose mi thonë, morët këtë s'po din me morë avdes, po që i kanë thonë, o që ka thonë ajna tri, a kë plakën nuk e kanë ditë që këta dyën një për të pejgamberit alejhi salatu selam, a ka mundë si i ka thonë, neve me na kontrolua, po morë më avdes, se po mdo këtë kjo vlo jam, s'po merë mirë avdes. Kër kanë fillu, e ka posë, që po merë avdes, me automatizëm, që ka thonë plaku? Ka thonë ju dytë, po merë shqitë mirë, po plaku s'po di ka me morë mirë avdes. Që qënë që është përmirësu vlozën? Kjo shumë është më rëndësi. A na vlozëni, shpesh herë, tu përmirësu, na ma shumë gabujmë. Ma shumë na rëndojmë. Pra ndaj, a shumë është më rëndësi që me e posë regullin, regullë. Sepse na musliman fatkecësisht, në përdo me përgjëtësima të modhe, mas po këti regullë dhe disiplinë kemi. Kjo është me keqë ordhje, sepse shkoti në përvendet përëndimore, për shambull, nuk mund është me gjithë një leckë, nuk mund është me gjithë një bërlëk të vogë, nuk mund është me gjithë, a këtë të na, hyni bështë të mbështë Kosovës, ku dush, a ke me gjithë bërlëk, a ke me gjithë letra, a ke me gjithë mbeturina, mërë mërë burë se nuk e kam përgjithësi vetëm ata cilët e pastrujnë, për e kena përgjithësi tonë, o vlo, e kena përgjithësi tonë se na jena pak, edhe është, nuk është kulturë e juna, vlozët të doshë kulturë e fesë tonë nuk është, mirë po vlazni qka, me vepra tona, na po kalëzojmi qëfar kulturë e na kemi, edhe po kalëzojmi sa na e dojmi, vlozët të doshër, edhe nëse nuk i ki teshat e reja, është më rëndësi mi post teshat e postërta. është më rëndësi mi post teshat e mira në pastërti. Allah nuk ka thonë edhe nuk ja ka bo obligim që që një rahmeti zotit, saj madhë është zotit, na duhet shpesh me menu për rahmetin e ti në dajneve. Nuk ka thonë zotit që namaz veç me teshat reja për në ryshe ju si bohët ka bulë namazin. Ja nuk e ka thonë. Allah që ka thonë? Allah ka thonë të poqa. Pastërta, pastërtia du të më konë nivelin më të mirë të mënshëm. Mandje,
Allahu atë shumë ja ka dashë të mirën insanit, e ka ditë që insani gabën, edhe e ka ditë që insani harën, edhe e ka ditë që insani ka mundësi me gabu. Qështë e kalon Allahu? E fali namazin. Mas e fali namazin, të karon dërmend ose ke po një papastërti në trup, ose ke po një papastërti qka në tesha, ose ke po një papastërti ma djetë në teshat më të mbranshme të mundshme, që du të më këtë postrë ta. Mi po ti je falë, je lidhë namaz, tu me ndu se i kitë postrë ta. E mas namazit, e ke vrejt, e ke zbulu, këtë papastërti, djetarë të thunë se s'ka nevoj me përstëritat namaz. Që qëni rahmeti zëtët, për mos me aranu rëbit vetë, ka thonë s'ka nevoj me përstërit. Kur du të me përstërit? Du të me përstërit namazin nëse rastësisht gjatë namazit e ke vrejt se ke prish abdest, ose gjatë namazit e ke vrejt e ke popa pastërtin, ose dhe para namazit, hek me si s'ko gojle, masanit t'u ka mushbenja vëllak këka, atëherë duhet me përsërit namazit. Për dryshe, Allahu Akbar, u lidha namaz, mas i dhash selam, e kuptuava se ju më konë me një pjesë të rëbës pa postërt, ose në pjesë trupit pa postër, për nuk e kom dit, për nuk e kom dit, Allahu Azze o Gjell nuk ka ngarku ty me e përserit atë namaz. Që që një mshirën e zotit? Pra ndaj këtë senë vlozën, duhet në mi dit në vazhdimësi. Valas po ka mundësi me mor abdest, për së mundit ndryshme, runa zot paraliza, runa zot kam nëj problem të madhë lëkurës, atër mërë të imum, vala dhe të imumin pe kam problem, lëkura ime nuk pe duran, mi e këmë ka rekomandu se zban, atëherë të doshpër të mi, këtu e në rase shumë dë veçanta, këtu e në rase shumë të izolume, këtu e në rase shumë të rola, mirë po edhe në rase të rola du të me ditë njeri që ka me bon. Du të me ditë, sepse nuk javlen të doshpër të mi, se në ditën e kiametit, Allahu, Azza wa Jall, puna e parë ty këmë të vetë për qëtë namaz. Puna e parë, e jo veç ty, po këtë njerës, si ata që kanë besu, si ata që nuk kanë besu, si ata që sëtë dojnë me kuptu, si ata që sëtë dojnë, hajtë më nëse ku me ditë, ku shorë pe atjet, ku shorë pe atjet, u orë, pejgamberi sallallahu alaihi sallam, u konë, Allah e ka morë, me trupe me shpirët e ka qunë gjenete, me trupe me shpirët e ka qunë, e ka po gjenemin e, i ka po i dërguar i Allah të krejt, aj që dënë me besu, byrëm, aj që nuk dënë me besu, të lutëm, mos me pëngu, mos gaboti me armitsu, mos gaboti me fy, se cilje ka të drejten që është dënë, se këtë drejt nuk e kemi dhonë na, këtë drejtja ka dhonë Allahu. Allahu është aji cili ka thonë në Kur'an, o kulil haku mir rabbikum, dhe thua jo Muhammed, haku e vërteta është për zotit tënë. Kush dënë me besu, le të besënë, edhe kush nuk dënë me besu, le të Muhammede, po kome dënë para zotit, para Allahu të ati këfë shumë falë. Se cili, juve mi ju py dykush, a ju ka prun dykush gjami me zërë? Jo. A ju ka detyru juve dykush? Jo. Kush ju ka detyru imoni, besimi, dashnija ndaj kësaj feje, respektin ndaj urdhnit zotit, dashuria ndaj ahiretit, gjennetit, pse me orën e juj që sëtë, se cili për jush me siguri e ka një pun që kish mujt me kry, se cili për jush, ka mujt një pun tjetër me kryqë tash për momente që i kini plët kolegë që punojnë, plët tjerë që të zdojnë morë në gjami, më kalablakë dhe me sigurin umri ty në është maj madhë. E pëse ju i një orë atas ju në orë? Pëse ju dini diqka që ata nuk dini? Se ju një besoni diqka që ata në ashtë ta besojnë, po se kanë aktivat besit. Pra ndaj vozët të doshur, ti du të mu lutë, se edhe për ty u lutë dykush. Ndo është ta lutje dikujt prej neve, kanë dikujt e ti, e ti je ardhë, ka doshtë Allahu atë imanin që ke posë pasiv të flejt, lutja jënë, ta ka qitë për gjumë atë imanin, që mëre, që se vakti shkodhës, që se vakti punës, gjithë kush, ma djeve, dikun me shku, do të me na qitë në dërmend, boba ka obligime ja u qitë fëmive, e ka obligime ajë që o qutë, ati që o gjëmë, i thonë që, e kështu më radhë, edhe na që imi nullë të allot, e kemi obligim aty në mi e thonë, vëllas për mundu me fjallë, thuju me vepra, qësh me pastërti, me regull, me disciplin, e kena obligim me edhonë qka
me dhon pasqyre të marë, pasqyre të mirë, për shkak se kemi me dhon përgjithësi para Allahut ati i kufshëm fal. Shiqoni të dashur të mi, Omeri radiallahu ta'ala anhu, kur u bë atentat mbi trupin e ti, edhe jetej 3 ditë e 3 net. Edhe janë të dashur të mi shumica e plogës ti, aq ka qenë e madhe, aq ka qenë e dëmtuese, aq ka qenë shkatrimtare dhe vdekje prurse, sa që shumica kohës e ka kalu në agoni. Shumica kohës e ka kalu vlozën pa vedije. Qush e kanë qu? E kanë qu vetëm kur i kanë thonë, o Omer, zgjohu se vakti namazit. Zgjohu se vakti namazit. Qashtu, me shpirtu luqet të populli, qa ka thonë Omeri? Po vallohi, ka thonë, saj që s'falet nuk ka hisë në islam. Po vallohi, ka thonë, saj që s'falet nuk ka hisë në namaz. Për këtë arsye vlozën të dashur, e kemi obligim na se mas pokti, këtë popujt në but që kam pranu islamin edhe në alhamdulillah shumica dërmuse jemi musliman, shqiptar mirë po nëse e merë dhe analizan edhe nëse e merë dhe verifikon edhe e shtjelan edhe me këtë ftoqësi merë edhe bën analiz edhe shpjegim dolim vlozën se shumica junë na musliman, po, elhamdulillah, i kena thonë zotit, po, ty të besojmi pe i gamberit, i kemi që selam, se ty kena me të besu, mi po vlaznit e namazë, shumë kemi probleme. Kemi shumë probleme. Tash, a, është pse na, namazin nuk e njofëm, a, është pse na nuk e adimi ma nën, kjo vlazët e dashur, duhet qka është bora edhe hoxëllarve, por është bora edhe gjematit, që me imsu familjarët e vetë, se, ne e sërvlozët të dashur ki me dik atë se gjodën tonë në shpi që e kije që i falësht në atë se gjodën tonë ty dhëtë me bo një pytje vetit a ko kush që i ka me falë qatë namaz të cilin ti nesër ki me konë dheja që të pushu në shala në gjennet ja rabbi e ata që vinë më steje që ufshën djemë të tu ose vajzat të tuja apo një pa pombesa a kanë me falë namaz kjo shumë është më rëndësi na me bo këtë gojle me bo këtë derë pse Omeri të dhonë shpirt, ka dhonë emanet, po para Omerit pejgamberi unë alihi salatu selam të dhonë shpirt, që ka thonë? Ka thonë umeti jam, namazi, namazi, pse vlazni, se të Allahu azogjel, o vlazën të dashur, pyetja e por, që qëni, o shumë është interesant, provim, shumica jënë, kemi kry shkull, elhamdulillah, po dhe ata që s'kan kry shkull, me sigurinire që kena kry shkull, la besojnë, nuk ndodhë, asë një provim, ti me him provim, edhe mësusim i ti kalzu pytjet. Me thonë, hinim provim, edhe ata që hinë me mor lejen, patent shoferin, edhe ata që hinë me kry shkull, edhe ata nuk ndodhë që mi thonë qërej, që të pytje i ki, edhe që të përgjigje i ki. Allahu, azza wa xhel, njerëzimi, që rahmeti zotit, ne ka kalzu edhe pytjet, për ne ka kalzu dhe përgjigjet. Subhanallah. Kjo ndodhë veç në raport Allah me kryesa, mshira zëtit. Krejt njerëzëve si kalon kur që sekret zëtit. Veç neve Allahu, po njerëzis, ju veç muslimanve, po kejt njerëzis, ju ka kalzu, qka kom ju vetë notën e vërrit. E dëni me pështu për notët vërrit, du të me kalzu, që to du më kalzu. E ju kom kalzu, ditë kja metit, qka kom ju vetë. Edhe në ditë kja metit, ju kom kalzu, qka du të me thonë. Veç qka lypët për neve? Për neve lypë lazni, veç na me vepra më junajt gotit që ty në gjevopeve, që ty në përgjigjeve të una. Qka na vetë zotë e notën e vërët? Tri pytje, as kotra ju, as dy ju, veç tri. Cilë e zotë jëtë, cilë është feja jëtë, e cilë e pejgamberi jëtë. Hazër! Edhe përgjigjit i kene hazër. Mirë po vlazni, so na krynë përgjigjit punë, e Allahu Azogjel në ka lidh përgjigjen e këtyre pytjeve me vepra tëna. Sa herë na ju kemi përgjigj gjatë jetës tënë këtyre përgjigjeve me vepra tëna, qa që herë komë në kujtu neve qka, komë në kujtu notën e vërët. Pse pi ka pedim në këto? E dina pi hadithit,
Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë, ka thonë, ati cili komu ju po pyetje, kush është zoti yt, cila është feja jote, edhe cili është pejgamberi yt, ai cili në këtë dynjë e ka morë në përkom, shumë pak, e ka ujit këtë përgjigje me vepra, që ka me thonë ai, o vallohin, a bre kuku për mua, i ku mi bre të thonë bre diçka, po s'di, a bre, ka thonë pejgamberi alaihi wasallam, ka me thonë ai, a bre kuku për mua, e di, a ke po sikur, ti e di një përgjigje, e di një kim kuk, një përgjigje, po s'kujtuat, që shbre, ko e amnin bre, u bre, a i bre, o për të, a, pu, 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 unë e sërta, unë e thash. A ke po profesori kur të merë në përgjigje, thot, cilat jenë këtu kushtet, filan projekte, fjalla po bjen, edhe tash, kjo në zonë si njëre ka ledzu, për se ka mojt me në mirë. E di edhe ku është të kjo mësimi që është me gjysë foë, që aty është një natyre e vizatume, po për di, e janë ishë mësusit dhe të pora, kja e dyta, kja, kjo dhe po, po i thot mësusit, që ka i thot në zonësit, thot, une po i di, edhe unë po i thamë, po këto që i përdi unë është do shtërti me ditë, edhe këto që i përdi unë është do shtërti me thamë. E s'krim punë ty, me thamë, mi thamë ti mësusit, po qështu, se si ti si jetu e vetë mësusin, po mësusit po të vetë ty. Ti si jetu morë në pytje, por të doshu i të mi, ti si jetu e morë në pytje profesorin, por aja është ty të morë në pytje. E për këtë arsye, nuk javlen ditën e natën e varët, ti mi thamë me loqeve, po ti që e din edhe unë e di. S'ko kësi bisede. S'ko kësi bisede me thonë, une, ti që ka din di edhe une, ja nuk o kësi bisede. Pra ndaj, të doshu të mi, ti rrimi i gati, sepse na vynë, vëllohi na vynë. A e dini vazni se që kejtë vej pra tona, që ka i bojme na, kanë me ndiku në përgjigjën e këtyne tri vej prave. Qëfë për mirë, qëfë për keqë. Pra ndaj, edhaj i cili është i vorëfën me vej prat mira, mos demoralizuat, me thonë, vëllas, pas ka kur që s'po mu isha une. Ja, mos demoralizuat. Mirë për të dashurit e mi, edha i cili, mashallah, mirë ju ka përgjigjat këso jetës, mos triminuat shumë, edhe mos t'gabon mu livdu shumë, me thonë, vëllas, elhamdulillah, se ka ka puna mirë. S'po ka dhëni se u bon vokte, s'ta shë poshë, Allah i ruj, që që keni kjurë sa hotin, se përna me vazhdu hala. Allah i ruj, që që të faqe barë, e ju jam mirë njësë, sëtë këkëm të varëfën për me i zina për mduket. Nëse kena këtu kun Haji Selim Buzullin, që e thratë e zonën mirë. Sështë. Këne kena këtu që në thratë e zonën mirë. Ja, ja, këzim, ule kësat, pa të amnestujnë aty, pa të amnestujnë. A të qysh, pja bëj si a i ploku që pa të thonë ato, prit me muje, prit me vjetë, pushka, lilës, për kërset, bismillah, ka pa vetë. Ne me të allohë dhe vetë, këtër ka dole. Hajtë allohë i rujtë i arabë bëllalimin, e allohë në allohë shtë sobër, e gajret, e në mundësoftë allohë shëndetë.